Jemi rikthyer sërish në transmetimin tonë maraton, po flet presidenti Ilir Meta pas takimit me ministrin grek. Vështirë dhe të jashtëzakonshme, në mënyrë që të reduktojmë maksimalisht pasojat, në radhë parë përse takon humbjes së jetës qytetarëve tanë, por edhe gjithë rikuperimit të dëmeve të jashtëzakonshme materiale që kanë pësuar sidomos rajonet tona më të prekura të Durrësit apo të në zonën e Kurbinit. Mr. President, thank you very much for receiving me at this very difficult hour for you and the people of Albania. Faleminderit shumë që më pritët, e di që janë çaste të vështira për ju dhe për Shqipërinë. I'm here under the instruction of Prime Minister Kyriakos Mitsotakis Udhëzimet e kryeministrit Mitsotakis to offer the condolences of the Greek people towards the Albanian people and yourself. për t'ju ofruar dhe për t'ju përcjell ngushëllimet e popullit grek të ju dhe popullit shqiptar. And to offer our assistance in any way we can in the hour of need, in your hour of need to the Albanian people. Ashtu për të ofruar dhe ndihmesën tonë në çfarëdo lloj mënyre që mundemi në këto çaste nevoje, në këtë kohë nevoje për popullin shqiptar. Unfortunately, Greece has a long experience from earthquakes. Fatkeqësisht Greqia ka një përvojë të gjatë nga tërmetet. And already 2 squads of the Greek Civil Protection are here and are trying to assist in your hour of need. Dhe ndërkaq 2 ekipe të mbrojtësve civil nga Greqia janë këtu për t'ju ndihmuar dhe për t'ju asistuar. We are also ready to help you in any way towards whatever issues you would need from assistance from the European Union. Jemi gati t'ju ndihmojmë me çfarëdo lloj çështje për të cilën keni nevojë dhe nga Bashkimi Evropian. And generally we're here to help in any way we can. Në përgjithësi jemi këtu për t'ju ndihmuar në çfarëdo lloj mënyre që mundemi. Again, Mr. President, allow me to offer our condolences to the people of Albania. Njëherë, zoti president, më lejoni të shpreh ngushëllime popullit shqiptar. And also allow me to express the wish to be able to come back in Tirana in better circumstances. Dhe më lejoni gjithashtu të shpreh dëshirën që të vinë në Tiranë në kushte më të mira, në rrethana më të mira. Thank you very much. Faleminderit shumë. Faleminderit tjerët tonë dhe vështira, patjetër që do takojmë momente më të mira. Coming here during this difficult moment. Këto pra ishin pamjet live nga presidenca me njerë pas takimit të ministrit jashtëm grek me presidentin Ilir Meta. Mësojmë një zhvillim të fundit duke u nisur nga situata e vazhdueshme lëkundjeve të post-tërmetit, të cilat i raportuan pak më parë dhe bashkë këtu në studio. Mësojmë se shumë qytetar, familjar, me makinat e tyre po mendojnë dhe në këto momente me makina t'i largohen qyteteve që ndodhen pranë epiqendrës së tërmetit, siç është Tirana dhe Durrësi, dhe njoftojmë pikërisht se aksi rrugor Tiranë-Elbasan për këtë arsye është i mbipopulluar, le të themi, me makina. Ata zgjedhin të shkojnë drejt qyteteve të Pogradesit dhe të Korçës, ndaj dhe në këto momente ne do të lidhemi me gazetaren ton, korrespondenten Dhoriela Çule, për të mësuar se çfarë po ndodh në këto qytete, Dhoriela. Përshëndetje Genta, pas situatës së rëndë të krijuar në vend prej mëngjesit të sotëm, ka patur një ndryshim, le të themi, sa i takon lëvizjes qytetarëve përpos aksit Tiranë-Elbasan që raportohet i rënduar dhe me fluks të shtuar të lëvizjes. Fluksi i shtuar është konstatuar edhe në drejtim të Pogradecit dhe Korçës. Janë 2 qytete të cilat duket se janë përzgjedhur nga personat të cilët u prekën dhe ndjen më së shumti tërmet e mëngjesit dhe kanë zgjedhur të drejtojnë këtyre 2 zonave. Janë në fakt mes panikut të shumt ata që kanë zgjedhur të udhëtojnë dhe të jenë më të qetë sigurisht në juglindje të vendit, por nga sa unë kam kontaktuar me hotelet, ka patur rezervime prej mëngjesit pra nga familje kryesisht të cilat kanë zgjedhur Korçën, por janë edhe të shumta rastet ku familjar të cilët jetojnë në Tiranë janë drejtuar pikërisht tek të afërmit e tyre në Korçë, por edhe në Pogradec se theksoj, për të qëndruar pra në një zonë më të sigurt. Sigurisht gjendja ka qenë e rënduar dhe dihet se të gjithë
personat, kryesisht në zonat e prekura nga tërmeti, kanë përjetuar tmerr dhe panik të madh, janë në gjendje shoku dhe kanë zgjedhur pra të largohen pikërisht nga këto zona që vazhdojnë të kenë edhe lëkundje të her pas hershme, duke u përpjekur të shmangen dhe të jenë në zona më të sigurta. Në fakt, edhe juglindja e vendit e ka ndjerë rreth orës 4 të mëngjesit lëkundjen e tërmetit që është shënuar, por pavarësisht kësaj nuk ka patur dëm, pra kanë qenë lëkundje të lehta, duke bërë që situata këtu të jetë meqe, të jetë nën kontroll, të mos ketë pasoja dhe gjithçka të shkojë në normalitet. Nga informacionet më të fundit që unë kam marrë, ka një fluks të shtuar të lëvizjes automjeteve, pra duket janë shumëta mjetet që po vinë drejt Korçës, pikërisht prej pjesës së qafdhanës e deri në hyrje të qytetit. Ka automjete që ndalojnë në Pogrades dhe të tjerë që vinë në Korçë, pra pikërisht për të kaluar këto ditë të vështira. Dorela, faleminderit për informacionet e tua, pikërisht duke mbetur tek përjetimet njerëzore. Le të ndjekim në vijim një kronik me Vox Pop, pikërisht ato se si e përjetuan njerëzit tërmetin, të cilët e kaluan natën në rrugë. Tërmetet do t'i ndjekim pikërisht tani, pra pa koment. Dy banorë të kësaj zone, të cilët do të na thonë më shumë se si e kanë përjetuar këtë natë që ka qenë e tmerrshme për gjithë ne banorët e Durrësit. Përshëndetje. Ishte ora 4 i mëngjesit, përjetuam një tmerr. Ishte punë momenti, unë kam 3 fëmijë të vegjël, nuk ishim shpërnda, nuk ishim gjithë me një dhomë, po ishte punë 20 sekondash që po të kishte mbajt edhe 20 sekonda tjera, ne do kishim... Ndërkohë keni Chelsea në shtëpisë të varur në qafë. Po, vetëm kjo më ka ngel. Po mundohesha të flej gjumë, zakonisht më zgjumi nga lodhja tepër që kam po sigur ndjeje diçka nga brenda. Ndjeje diçka dhe pash që filloi një lëkundje. Thash, okay, do jetë lëkundje vazhdueshme siç ndodh nga lëkundje tektonike se u bë gati e zakonshme në Durrës. Por në vërtet në orën 4 mëngjesit ishte tmerr. Ishte tmerr i vërtet sepse unë nuk jetoj tu, po jetoj në zonën e plazhit. Në zonën tuaj të banimit ka dëme? Ka shumë dëme. Sidomos në zonën e Golemit janë shkatruar pothuajse pallatet 7 kaçe, 8 kaçe, kanë lënë gjitha nën tokë. Ishte tmerr në momentin që erdhëm te, shikoje njerëzit, tek shikonin me elektrik gjithë viktimat që kishin rënë nën tokë. Zënju keni të afërm, po prisni, nuk ju lejojnë të... Po presim, po ka nevojë për mu shtru, sa është dëmtu, edhe do të shtrohet se s'ba. Dëmtim të gjymtyrëve? Po. Është pak e mbrezë poshtë është vrasë, është shumë faqamurit krejt. Çfarë keni? Nana ime. Çfarë ndodh? Shumë shtëpia. Shumë shtëpia. E ka pështu vetëm Zoti, nal. E ka ra sipër kokës kërvatit, e ka pështu ajo, koka kërvatit. Duke dalë më shpejtësi, u ka rrezu të shit fëmijët. Çfarë do bëjmë tek serat? Sa persona po kërkoni? Para prakisht. Po të shi nuk e dim se që ashtu një plak ka dalë, një plak e moshuar ka nxjerrur, zjarfikset janë brenda. Nuk dim që... Ka shpresë, mund të jenë të mbjetuar? Si Zoti di nëshi, nuk e di, vetëm Zoti. I njënit personat? Personin që i kanë dhënë fatkeqësia, unë e kam shok, e kam padur koleg puna, edhe është ngjarje shumë e hidhur, shumë e rëndë. Është katastrofë. Po jetojmë ato emocionet e pritjes inshallah dalin e janë gjallë. Jeti ka dalë në momentin e tërmetit, ka çunin në Itali, erdhi çuni nga Italia tani dhe po presin që kanë komunikuar thonë me gosën këtu mrena, ajo është gjallë. Por nuk keni komunikuar me të njëri tuaj? Absolutisht. Ata jetonin familjarisht në pallat? Po, familjarisht në pallat. Sa antar ishin? Të nisë janë 4. Sa i kanë jetuar këtë pallat nuk e di tjetër. Veç për 4 e di që kanë jetuar. Keni të afërm që beson? Kena njerëz të afërt, nuk diskutohet e punë. Unë ndrysha Zoti e ka ndërë këtë punë. Çfarë misi e keni? Kush janë personat që janë të parat? Njerëz më të afërt, kushit çuna, kushit ton, njerëz të afërt. Shok, miq. Edhe mos e pas njerëz të afërt, njeriu vjen për me dhënë një miq, sa do pak si mund të kena. Kam njerëz shumë të afërt. Kam djalin e dajs. Sa vjeç? Ka djalin e vet 18 vjeç. Aty në rrënoja. Presim, inshallah. Në çfarë kati banonin? Tunë këtë dytë. Aty ku po kërkojnë të presim, kemi shpresë në Zoti. Kena prej shkurrësh ne, vëm kur një gjosh ngulërima, kena nxjerrë i grun 4 mëngjesit nga këtu me djalin, kom shien sipër.
Kurse nëna e vjera vetë me gocën e janë poshtë, gocën e kam Ju keni të afër brenda orët? Po kom shite këna shku si motra lezër, që të afër ma duhet. Shkojmë edhe njëherë tek gazetari Muhamet Veliun Thuman. Muhamet, mësoj pikrisht aty ku je ti në një pallat aty pranë ka të reja. A mund të më thuash cilat janë ato? Genta krahas kërkimeve këtu ku unë jam stacionuar në pallatin pak metra më larg, grupet e kërkim shpëtimit kanë mundur të komunikojnë me dy banor, ata janë gjallë, ndërkohë që kanë mbritur edhe forca e posaçme të emergjencave civile nga Greqia të specializuar pikërisht dhe janë duke tentuar të nxjerrin një burr rreth 40-ave. Ajo është në katin e parë, por ka vështirësi pasi këmbët ja kanë bllokuar blloqet e betonit. Po ashtu në krahun tjetër të këtij pallati është identifikuar një grua dhe ajo është gjallë, po flitet, ndërkohë që forcat e policisë kanë hyrë në katet e këtij pallati në kushte ekstreme, madje dhe duke vendosur jetën e tyre në rrezik për të bërë nxjerrjen e këtyre dy personave. Pra është një operacion në zhvillim e sipër, është lajm i mirë që të dy personat kanë komunikuar, madje pak minuta më parë kamera e Top Channel e ka fiksuar pikërisht këtë djalë mbi të 30-at, i cili komunikonte me ekipet e shpëtimit dhe me mjekët, por e kishte të pamundur për të lëvizur. Sfida tani dhe në orët në vazhdim është pikërisht nxjerrja e këtyre dy personave që janë të gjallë në rrënoja në pallatin tjetër, jo shumë larg nga këtu ku unë jam duke raportuar. Po Muhamet, nërkaj që jemi duke ndjekur dhe pamjet live, pra që vinë ati ku ti raportove pak më parë, pra për pallatin tjetër, duket se kemi marë pak shpres në fakt kur mësojmë se janë dëgjuar pra shenja të bjetuarve. Kjo është ajo çfarë është më rëndësishme se çdo gjë tjetër. Të shpëtohen jetë njerëzish aq sa është e mundur. Por Muhamet më përmendë gjatë raportimit se kanë mbritur pra grupet apo forcat greke të shpëtimit. Kur kanë mbritur dhe ato, në cilën orë kanë mbritur, kur janë bashkuar dhe ato kërkimeve aty, operacionit të kërkim shpëtimit në atë zonë, dhe si po shkon ky operacion aty? Forcat greke të emergjencave civile Genta kanë mbritur vetëm 10 minuta më parë dhe në mënyrë të rrufeshme ata kanë hyrë në veprim duke ndihmuar kolegët shqiptar. Nuk janë vetëm grekët ata të cilët kanë ardhur për të ndihmuar kolegët e tyre shqiptar. Janë forcat e ushtrisë të Kosovës, është policia e Kosovës, të cilët janë të angazhuar, madje edhe një ekip nga Mali i Zi. Ardhja e këtij ekipi grek është specializuar për kërkimet e kësaj natyre merr një rëndësi të veçantë të këto momente, pasi autoritetet shqiptare të kërkim shpëtimit kanë mundur të identifikojnë një burrë e një grua, por pa çka përpjekjeve të tyre titanike për të nxjerrë e kanë patur të pamundur. Ndërkohë ekspertiza e këtij grupi nga Greqia është tepër e vlefshme, pasi çdo minutë, çdo sekond në këtë situatë në cilën këta dy qytetarë ndodhen të zënë në rrënojat e pallatit vlen shumë. Sa ke mundur të mësosh, ku konsiston kjo ekspertizë, Muhamet, nëse nuk është aq teknike, por sidomos për dhënë shpresë, për thënë se një ndihmë është aty dhe është e duhura. Ku konsiston pra eksperienca e tyre, le të themi? Pikë së pari, Genta tek mjetet tek ata përdorin në raste tërmetesh për të shpëtuar njerëz. Unë i pash dhe i filmova, kanë njësër mjetesh moderne, duke nisur që nga identifikimi përmes ultratingujve, një pajisje tepër moderne, po ashtu edhe pajisjet prerëse, pasi e gjithë sfida për të shpëtuar këta dy qytetarë është se si të lirohen këmbët e tyre. Pra, grupet e kërkim shpëtimit të Shqipërisë
i kanë dëgjuar, madje dhe i kanë takuar, por e kanë të pamundur të lëvizin, pasi duhet bërë shumë kujdes në kushtet në të cilët janë këta dy persona, duhet vepruar me teknika të speciale për të larguar nga këmbët e tyre bloqet e betonit dhe për të nxjerrë ata gjallë dhe të padëmtuar nga rënojat e pallatit të dytë, jo shumë larg nga këtu ku unë jam duke raportuar. Dhe ndërkaq që jemi duke parë pra pikërisht dhe pamjet për të cilat ti po flet për operacionin e kërkim shpëtimit për mjetet që janë vënë në dispozicion të grupit aty, gjë e cila do të bëj të mundur me shumë shpresa jemi të gjithë ndoshta nxjerrjen e mëtejshme gjallë prej aty dhe të shpëtuar të atyre personave të cilat ti përmende dhe që ne mendojmë se jetojnë dhe presin ndihmën aty. Do shkojmë tani në këto momente tek Elda Menga, mësoj se ajo ndodhet pranë presidencës në këto momente. Elda, linja për ty. Genta të përshëndes, pak minuta më parë në presidencë ishte edhe ministri i jashtëm grek Nikolas Dendias, i cili ka vëzhguar në terren nga afër situatën e krijuar me tërmetet në vendin tonë. Ai pasi la Durrësin aty ku bashkë me kryeministrin Edi Rama pa më nga afër edhe situatën e shkaktuar nga tërmetet, ka zhvilluar edhe një vizitë me presidentin e Republikës Ilir Meta, ku ka shprehur solidaritetin e shtetit fshin vendit të tij Greqisë për situatën në Shqipëri. Ai ka dhënë garancinë presidentit të Republikës për të ndihmuar vendin tonë me të gjitha mjetet dhe mënyrat, pasi sipas tij Greqia e ka një eksperiencë më të madhe sa i takon tërmeteve. Nga ana tjetër edhe kryetari i shtetit Genta ka falenderuar ministrin e jashtëm grek për fshinjësinë e mirë dhe për ndihmën e madhe që Greqia i ka dhënë Shqipërisë në këto momente, dhe sipas Metës le të shërbejë kjo vizitë e ministrit të jashtëm grek dhe ky solidaritet i shtetit fshin për të si një mesazh sensibilizues edhe për aktorë të tjerë europian, të cilët kryetari i shtetit ka kërkuar edhe më herët ndihmën e tyre për të asistuar në vendin tonë në këtë situatë të tërmeteve. Elda Menga, të falenderoj për informacionin që solle lidhur me solidaritetin, të cilin pak më pare përmendi edhe kolegu Muhamet Veliu, i cili në mënyrë të veçantë u ndal tek solidariteti nga Kosova, i shpejt, i menjëhershëm për banorët e prekur nga tërmeti në Shqipëri. Në Prishtinë po mblidhen ndihma, gjithashtu ndjekim së bashku Alberta Ashanin. E prekur nga ajo që pas që përjetuan bashkëmoshatarët, Amra Ilazi 13 vjeçe vendosi të solidarizohet me ta. Nga veshmbathja e saj dhe e vëllait, ajo ka ndarë disa gjëra që t'u dërgoj shokëve dhe shoqeve tek zonat e prekura nga tërmetet në Shqipëri. Kom që për shokët e mi që janë atje dhe janë vllau tem edhe të mijat, edhe disa sande nxehta për këto ditë të ftohta. Çka ju thua aty në fëmijëve? Që mos të tremben, sepse gjithçka do të kthehet në realitet siç ka qenë. Përveç Amrës, qindra qytetar kanë dhuruar para, veshmbathje, batanie, gjëra ushqimore e higjienike tek pika grumbulluese e ndihmave në sheshin Zahir Pajaziti në Prishtinë. Djali mi ka thue për Gjermaninë ndihmës 50 euro. Inshallah Zoti kanë shnet ata që janë. Për Shqipëri nuk është, domethënë, mjaft asnjëherë, kështu që juftoj të gjithëve që të solidarizohemi dhe të ndihmojmë sa ka nevojë. Gjithsesi, domethënë, juftoj të gjithëve që domethënë t'i hapin dyert për shqiptarët në Shqipëri dhe të jemi bashkë në momentet e vështira. Ata u kërkojnë bashkëkombasve të nisën drejt Kosovës, nëse nuk ndihen të sigurt në Shqipëri. Do mundohemi që edhe ne sa do pak të solidarizohemi me ta që na kanë prit ata në vitin, domethënë 1999 gjatë luftës, edhe ne ashtu ngosht të gjejmë të krijojmë një hapësirë edhe për ta që sidoqoftë që aty të jem të paktën me një kolëm mbi kry. Me kënaqësinë më të madhe, jemi bindën që populli solidar shqiptar i Kosovës ka me hap dyert për ata që kanë nevojë për strehem. Një ndër organizatorët e shumt për mbledhjen e ndihmave ishin tifozët plisa të ekipit basketbollistik Shqigal Prishtina, të cilët treguan se kanë mbledhur mbi 1000 euro të holla dhe qindra thas me ndihma. Në ora 5 nisemi për Shqipëri, do me thonë këtë gjëra nise në ora 5 dhe ne do të qëndrojmë, antarë tjerë do të qëndrojnë këtu, ku ka me vazhdu përsëri mbledhja e gjërave tjera me nevojë.
Ekipet grumbulluese të ndihmave në baza vullnetare janë vendosur pothuajse në çdo qytet të Kosovës, ndërsa qeveria përveç që ka aktivizuar njësitet e forcës së sigurisë së Kosovës, policisë dhe ekipet e zjarfikësve të qetave të shpëtimit të ndërmarrjeve publike kanë ndarë edhe një shumë prej 500.000 eurove. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë. Nga që mësojmë se pikërisht qeveria e Kosovës është mbledhur për të marrë një vendim të kryer, konkret, lidhur me ndihmën që do t'i akordoj Shqipërisë pas tërmetit të 27 nëntorit. Po ashtu mësojmë se dita e nesërme atje në Kosovë pra do të shpallet ditë zie për Kosovën. Kosova do të ndihmojë Shqipërinë me të gjitha kapacitetet teknike dhe financiare për të përballuar pasojat e shkaktuara nga tërmetet e së martës. Në një mbledhje urgjente, qeveria e Kosovës vendosi të akordonte 500.000 euro si ndihmë për Shqipërinë. Bazuar në gjendjen e cila ka ndodhur në Republikën e Shqipërisë, Ministria e Financave i propozon qeverisë së Republikës së Kosovës që të ndoni shumë fillestare prej 500.000 eurove për ndihmë për Republikën e Shqipërisë me rastin e tërmetit të ndodhur me datën 26/11/2019. Dërgimi të FSK-s dhe policisë në Shqipëri ka urdhëruar dhe ndërmarrjet publike të dërgojnë njësi mbështetëse për ndihmë. Minierat e Trepsës dhe Artanës do dërgojnë ekipet e tyre, po ashtu dhe Korporata Energjetike e Kosovës dhe njësia e zjarfikësve. Na është kërkuar për Edicioni Shqipërisë makineri e rëndë, pra kontraktorët e Edicionit tona kanë ndërmarrë me njëherë veprimet me shkuar sepse kërkohet hapja e arritjeve deri te vendi i gërmadhave ose i objekteve të rënuara. Haradina i ka kërkuar ndërkohë Agjencisë Kosovare për Menaxhimin e Emergjencave të bëjë një vlerësim në shkallë vendi të sistemit të alarmit dhe sinjalizimit në rast se një fenomen i ngjashëm do të mund të prek Kosovën. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi e shpalli ndërkohë mërkurën ditë zie në nder të viktimeve që humbën jetën si pasojë e tërmetit në Shqipëri. Në shenjë respekti shtetëror dhe qytetar, dita e mërkurë 27 nëntor 2019 shpallet ditë zie shtetërore në Republikën e Kosovës pas tërmetit në Shqipëri, që la dhjetra të vdekur dhe të lënduar, thuhet ndër të tjera në vendimin e presidentit Thaçi. Me vendimin e presidentit, flamujt shtetëror do të ngrihen në gjysmështisë në të gjitha objektet shtetërore të Republikës Kosovës, brenda dhe jashtë vendit, ndërkohë shumë komuna të Kosovës kanë shfaqur solidaritet, e disa prej tyre kanë vendosur të anullojnë dhe aktivitetet që ishin planifikuar të mbaheshin me rastin e festës së flamurit kombëtar. Në vim do të ndjekim intervistën që gazetari Muhamet Veliu zhvilloi me zëvendës kryeministrin Erion Braçe gjatë transmetimit ton maraton. E ndjekim. Një ditë tragjike për Shqipërinë, e tmerrshme për Thumanën, apo jo? Ku e diskutojmë këtë pjesë, por ajo që vlen të themi është që s'duhet dorëzohemi. Nuk duhet dorëzohemi. Me kam thënë njerëzve këtu në Thuman, sot gjithë ditën, edhe me thënë drejtën këtu janë plot djemë, burra, njerëz zakonshëm, pastaj të forcave speciale të ushtrisë, policisë, shpëtimit minjerave, të emergjencës civile, të kompanive private që janë vënë në dispozicion të Thumanës që nga ora 5:30 e mëngjesit, aq sa është bërë një varg shumë i madh me mjetet të cilat ne kemi në dispozicion gjithkohës. Pa diskutim na kanë ardhur në ndihmë ata që janë ekspert nga emergjenca e minjerave, veçanërisht në zonën e Bulqizës, Paçit, sipër kompani private edhe atje që i kanë punëtorët në ata në këta anë, në ndej më ata forcat sigurisë Kosovës që ndodhen këtu me ne. Por ajo që të bën që të qëndrosh, të rezistosh edhe të mos dorëzohesh, janë njerëzit e zakonshëm këtu në Thuman, të cilët po bëjnë gjithçka për të shpëtuar kë mundin dhe natyrisht për të arritur kë mundin. Mos harroni një gjë, që në 40 vitet e fundit asnjëri prej këtyre banorëve që shihni këtu nuk ka përjetuar një situatë të tillë. Është përvoja jonë e parë si shqiptar, nuk po them për Erionin, për qeverinë, për forcat e tjera të ndërhyrjes që janë në operacion këtu në pallatin tjetër ku konsumohet një dramë shumë e madhe njerëzore. E shohim djalin atje më tanë është deri në gjysmë të trupit dhe nuk arrim dot që ta nxjerrim akoma sepse ka një rrezik shumë të madh në pallatin tjetër atje më tanë. Kështu që është përvoja e parë, po bëjmë çmos
Këta njerëz që janë këtu me ne, natyrisht që janë vendosur që të shkojmë deri në fund kësaj gjë, të shpëtojmë. Jemi akoma shumë afër, ju tha 12 orë, jemi shumë afër në kohë për të dorëzuar, duhet vazhdojmë të rezistojmë deri në fund me të gjithë që jemi këtu, me çdo ndërmarrje, me bashkinë e krujës që ka vënë çdo punëtor sa në dispozicion, me çdo banor thumanës që është këtu me ne, që vazhdon të kërkojë bashkë me ne në çdo centimetër të rënojave dhe natyrisht është gjë më mirë mundur në këtë moment. Gjë më mirë mundur. Duhet vazhdojmë të kërkojmë jetët e njerëzve këtu. Dhe pastaj të merrem me gjërat e tjera. Po është gjithkohë e mundshme për të marrë me jetët e njerëzve këtu. Zoti zëvendëskryeministër, apo e shqyrton qeveria shpalljen e situatës së jashtëzakonshme? Mamet, të gjitha do t'i bëjmë. Por ajo që është themelore për të bërë tani është kërkojmë jetën e njerëzve. Kjo pra ishte intervista e zëvendës kryeministrit Braçe dhënë gjatë transmetimit ton maraton, ndërkaq në një mesazh kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha tha se ky mëngjes na gjeti të tronditur thellë nga tërmeti i frikshëm që fatkeqësisht solli humbje jetësh njerëzore, lëndime, si dhe dëme të mëdha. Zero interpretim politik nuk kam sot, përveç se një thirrje qeverisë që të shpallë menjëherë gjendjen e emergjencës për të mjekuar të dëmtuarit, për të inventarizuar dëmtimet, për të mirë menaxhuar panikun dhe pasojat e tërmetit, tha Basha. Të gjithë në këmbë, solidaritet të pakursyer dhe të pakushtëzuar si vëllezër dhe motra të një gjaku, të një kombi, në krah të njerëzve që kanë humbur të afërmit e shtrenjtë, në krah të qytetarëve të lënduar që janë ende të tronditur dhe të dëmtuar rënd, thekson Lulzim Basha, që më herët ishte edhe në zonat më të prekura nga tërmeti. Të gjithë bashkë si një familje e madhe, pas një dallim do t'ja dalim, tha Lulzim Basha. Ndërkaq që Ministria e Shëndetësisë, Ogerta Manastirliu, foli për emergjencën në vend, ta ndjekim bashkë. Vijojmë të mbetemi në gatishmëri maksimale në të gjithë spitalet e Durrësit, Tiranës, gjithashtu edhe të Lezhës, për të pritur dhe trajtuar çdo rast të lënduari që ka ardhur në spitale. Është bërë një punë e jashtëzakonshme nga të gjithë mjekët dhe infermierët për të përballuar këtë situatë, as pak të lehtë për të gjithë ne, por të përballur me një kurajë solidaritet të jashtëzakonshëm dhe profesionalizëm nga të gjitha stafet dhe ekipet tona mjekësore. Janë më shumë se 600 të lënduar që janë paraqitur në spitalet tona dhe kanë marrë trajtimin mjekësor. Në spitalin e traumës nga minutat e para janë më shumë se 210 të lënduar që janë paraqitur. Aktualisht 35 është numri i të lënduarve që ende janë pra në shërbimet e spitalit të traumës, duke marrë trajtime dhe terapitë e mjekimit përkatëse. 9 paraqiten raste më të rënda, të cilët janë në observim. Spitalin e Durrësit gjendja paraqitet më e qetë, janë 25 të lënduar të cilët ende janë pra në repartet e spitalit rajonal të Durrësit, në repartet e ortopedisë kryesisht dhe ato të urgjencës, ku po marrin dhe aty trajtimin mjekësor. Në spital nuk ka patur, në spitalin e traumës nuk ka patur humbje jete, kanë ardhur raste të cilët janë transportuar në spital, por që fatkeqësisht kanë humbur jetën në këtë tragjedi. Dhe një solidaritet të menjëhershëm nga fqinjët dhe vendet e Bashkimit Evropian ka pasur pas tërmetit të shkatrues që goditi sot Shqipërinë. Ta ndjekim. Pas tërmetit shkatrues që goditi vendin nga Europa mbrin një val solidariteti. Jemi të gjithë në krah të Shqipërisë, ka shkruar në Twitter presidenti i Parlamentit Evropian David Sassoli, i trishtuar të dëgjoj lajmet që vijnë nga Shqipëria. E gjithë Europa është në solidaritet me këtë vend dhe popullin e tij. Mendimet tona janë për viktimat dhe të afërmit e tyre, ishte mesazhi i Sassolit. Lëvizja në ndihmë të Shqipërisë ka nisur me shpejtësi. Kryeministri italian Giuseppe Conte dhe ai grek Kyriakos Mitsotakis kanë dërguar avion me skuadra speciale, siç e bëri të ditur shefi ekzekutivit Edi Rama përmes një serie mesazhesh në rrjetet sociale. Presidenti francez Emmanuel Macron dhe ai turk Recep Tayyip Erdogan kanë shprehur që të dy gatishmërinë e tyre dhe të njëjtën gjë kanë bërë dhe ambasadat e BE-s dhe SBA-s në Tiranë. I menjëhershëm ishte angazhimi i Kosovës, karvani së cilës mendima është nisur tashmë. Tërmeti është ndjerë deri atje, por më pak intensiv dhe shqetësimi në anën tjetër të kufirit
duket se është më tepër për popullin shqiptar. Kryeministri malazez Marković njoftoi se një skuadër speciale po niset drejt Shqipërisë, e po kështu është vënë në lëvizje edhe një skuadër mbështetëse nga Serbia e specializuar për raste emergjencash. Kancelaria gjermane Angela Merkel aktivizoi mekanizmin e ndihmës së emergjencës. Të gatshëm të bëjnë të njëjtën gjë janë edhe kryeministri Maqedonas Zoran Zaev dhe ai bullgar Bojko Borisov. The Guardian shkruan sa kaq se nisur nga pamjet e ndërtesave të shëmbura apo atyre të dëmtuara, ky mund të ketë qenë një tërmet më i fuqishëm se ai i vitit 1979, që rrafshoi një lagje të tërë në qytetin e Shkodrës. E ndërkaq që lëkundjet e tokës në Shqipëri janë lajme kryesore në mediat më të mëdha ndërkombëtare. Nuk mungojnë as premtimet për solidarizim të mëtejshëm. Nga New York Times, CNN, BBC, Reuters, Daily Mail e të tjerë media ndërkombëtare i bën jahon të menjëhershme lëkundjeve të forta të tërmetit në vendin tonë. Tërmeti magnitudës 6.4, thot New York Times, është një ndër më të fuqishmit në dekada që trondit Shqipërinë. Në artikull përmenden viktimat, kaosi dhe frika që mbolli kjo furi e natyrës. Shkatrim dhe panik raporton The Guardian, i cili e përshkruan situatën me tone dramatike. Në mënyrë të veçantë përditshmja prestigjioze citon rastin e gruas së moshuar në Durrës që nuk arriti të mbijetonte, por shpëtoi nipin e saj duke e mbuluar me trupin e vet. Një gest vetmohimi që rezonon fort mes rreshtave të artikullit të The Guardian, i cili kujton se si tërmeti magnitudës 5.6 që tronditi vendin në 21 shtator, u konsiderua si më i rëndi në 30 vjet. CNN citon Institutin Gjeologjik Amerikan të pohoi se epiqendra e tërmetit ka qenë në një thellësi prej gati 20 kilometrash. Banorët në rrënoja shkruan Reuters, i cili flet për një goditje në thellësinë 10 kilometra dhe për ndërprerje të energjisë elektrike në disa zona. Tërmeti, vazhdon agjencia e njohur e lajmeve, u parapri nga disa lëkundje më të lehta dhe është ndjer deri në rajonin e Puljas në Itali. Po luftohet me kohën për gjetjen e të mbijetuarve, thekson Fox News, duke shtuar se ekipeve të shpëtimit u kanë ardhur në ndihmë dhe banor vendas. 3 orë pas goditjes kryesore pati një pas lëkundje mjaft të fortë, vëren Al Jazeera, e cila shton se kjo situatë ishte paraprir nga disa tërmete më të lehta. Tërmeti i fuqishëm është ndjer deri në rajonin italian të Puljas, ndërsa pak orë pas tij edhe në Bosnjë u regjistruan lëkundje të magnitudës 5.2. Ndjekim në vijim deklaratën e kryeministrit Edi Rama për tërmetin e 27 nëntorit. Dashur miq, përspari së bashku me të gjithë ju, marr pjesë në dhimbjen e thellë të familjeve që lutojnë për të humburit e tyre në rrënojat e tërmetit shkatrimtar të natës kaluar. Rasti deshi që në momentet e para pas lëkundjeve të forta të gjendesha pranë familjarëve përballë një rrënoje të madhe në Durrës, prej ku forcat tona ndërhyrjes nxorën një ndër viktimat e para. Të zvaroi kurrë për jetimin për dhimbjen që i vllai pati për motrën. Duhet të përcjell gjithë familjarët e viktimave ngushëllimeve mia më vllazërore në këto orë tragjike për ta, dhe dua po ashtu t'i siguroj të gjithë familjarët e tjerë që presin me zemrën peshë dhe me syt nga rrënojat se do të bëjmë deri në fund gjithçka që të shpëtojmë çdo fatkeq që fatmirësisht ende merr frymë në rrënoja. Trupat tona ndërhyrjes janë angazhuar që të gjitha, qysh në momentin e parë dhe po bëjmë çka mundemi. Kanë arritur të nxjerrin gjallë nga armadat plot 41 persona deri në momentin që po flasim. Ndërkohë kryetarë shtetesh dhe qeverisë europiane më kanë njoftuar në fillim ditës se do të nisin skuadra speciale emergjencash, duke kërkuar t'ju përcjell të gjithëve ndjenjën e tyre të fortë solidaritetit ndaj popullit shqiptar në këto orë të vështira, si edhe në radhë parë ngushëllimet e tyre më të sinqerta për familjet e viktimave. Kanë mbritur të parat trupat speciale të Kosovës me porosit presidenti Thaçi, i cili më ka shprehur të gjithë solidaritetin dhe gatishmërinë e shtetit vëlla të Kosovës në këtë moment kur Shqipëria është goditur nga një fatkeqësi kaq e madhe. Kanë mbritur tani më helikopter ushtarak të ndihmës specializuar italiane, si dhe një skuadër nga Malizi. Ka kaluar kufirin e Kavijës një autokolon forcash nga Greqia dhe janë drejt rinasit mjetet ajrore të emergjencave nga Italia dhe Greqia përsëri, po ashtu nga Turqia, Franca, Serbia, Rumania e Kroacia. Gjermania ka vënë lëvizje mekanizmat e saj të solidaritetit, ndërsa ambasadat e Shtetit Bashkuar të Bashkimit Evropian kanë komunikuar qysh herët mëngjes nga dëshpërinë e tyre më të madhe në mbështetje të Shqipërisë. Motra e vëllezër, kjo fatkeqësi kërkon një kurajë të jashtëzakonshme, durim të madh, solidaritet njerëzor të veçantë dhe sa më shumë qetësi. E di që kurajoja, durimi
e lërojmë pastaj qetësia, janë më të lehta të thuhen se sa të gjenden në këtë situatë kaq ekstreme për ndjenjat tona. Por së bashku do ta përballojmë edhe këtë pabesi të madhe të natyrës. Qeveria ka dalë në terren qysh në momentet e para dhe është në krye detyrës. Por sot gjithkush ka diçka më shumë se zakonisht për të bërë. Mjekët e infermierët për qindrat plagosur që duhen kuruar, të gjithë e tjerët për mijat prekur nga dëmet që duhen mbështetur. Një fjalë e njohur thotë sidoqoftë, çfarë nuk të vret të forcon. Dhe besomni se plaga e sotme e madhe do të na bëj më të fortë nesër. Kjo ishte deklarata e kryeministrit Rama dhënë sot gjatë ditës. Ndërkaq solidaritet mbështetës vjen edhe nga bota e sportit, futbollist dhe ish futbollist si edhe tifozët kuqezi. Tërmeti me magnitudë 6.3 që goditi vendin tonë orët e para të mëngjesit të kësaj të marte ka tronditur jo pak protagonistët shqiptar në botën e sportit. Shumë i tronditur ndaj kësaj ngjarje të rëndë, shfaqur drejtori sportiv i Lazio Siglitare që nëpërmjet një interviste për agjencinë ADN Kronos premtoi se do të bëjë gjithçka mundet për të ndihmuar vendin e tij. Është një tragjedi që më tronditi thellë mua dhe familjen time. Një tragjedi shumë e madhe. Duket sikur numri i viktimave është i destinuar të rritet, por unë uroj me gjithë zemër që të jetë e kundërta. Do të bëj gjithçka mundem për të ndihmuar popullin tim, do të përpiqem sa mundem që t'jap një dorë. Ka reaguar ndaj kësaj ngjarje shumë të rëndë edhe grupimi tifozët kuqezi, që nëpërmjet komunikatave në rrjetin social Facebook kanë bërë të ditur se janë mobilizuar për të dhënë ndihmën e tyre në përballimin e kësaj situate dramatike që po përjeton vendi ynë në këtë moment shumë të vështirë. Padyshim nuk mund të mungonte as reagimi shumë prej futbollistëve të përfaqësuesës shqiptare dhe jo vetëm. Mërgim Mavra, Armando Sadiku, Sokol Cikaleshi, Taulande Grani Xhaka e të tjerë ju drejtuan menjëherë rrjeteve sociale për të shprehur tronditjen e tyre për këtë ngjarje tragjike, duke thënë se janë shumë pranë vendit dhe se luten për të. Presidenca uli në gjysmështiz flamurin për të ndaluar të gjithë ata që humbën jetën nga kjo fatkeqësi e madhe ditën e sotme. Mësojmë se pak minuta më parë, presidenti Ilir Meta ka anulluar edhe pritjet që ishin planifikuar të organizoheshin me rastin e dy festave të nëntorit, festës çlirimit dhe festës sonë kombëtare. Ndërkaq në vijim për të kuptuar pikërisht për masat e tërmetit të sotëm live, ashtu siç ka ndodhur, jemi duke ndjekur edhe pamjet e një marketi në qytetin e Durrësit. Të gjithë e përjetuam, por gjithsesi pamjet na sjellin edhe një herë në vëmendje ato çfarë ka ndodhur në të vërtetë në ato sekonda të lëkundjeve të tmerrshme të tokës, të cilat kanë mundur të dëshmohen përmes kamerave të ndryshme, të brendshme, të ndodhura në vende të ndryshme. Në këtë momente jemi pikërisht në një market në qytetin e Durrësit pas tërmetit të orëve të para të mëngjesit, sidomos pas atij të orës 4:05. Kjo pra për të kuptuar së bashku se çfarë si duken pra lëkundjet e tërmetit, çfarë ka ndodhur realisht në ato sekonda të tmerrshme, të cilat në fakt kanë sjellur edhe shumë pasoja tragjike. Siç e dim dhe siç kemi raportuar deri në këto momente së bashku. Ndërkaq edhe pamjet që ju servirim në vijim janë pikërisht pamjet që vijnë nga ambientet e brendshme të televizionit tonë, të televizionit Top Channel. Shohim bashk se si studiot tona lëkunden në goditjet e tmerrshme të orëve të mëngjesit, aty ku gjithçka ose shumë çka duket se nuk mund të qëndrojë në këmbë, por është tronditur fort, ashtu siç e shohim dhe nga këto pamje dhe hera herës kemi rënjet e elementeve të studiove, siç do ta shohim më pas. Jemi në gjendje tashmë pasi kanë kaluar kaq orë nga tërmeti të perceptojmë edhe një herë së bashku atë çfarë ka ndodhur, forcën e tmerrshme të goditjes. Janë gjithmonë pamjet e kamerave në ambientet e brendshme të Top Channel, të cilat na dëshmojnë dhe na bën të përjetojmë sërish
atë çfarë ka ndodhur gjatë sekondave të tërmetit të sotëm. Dhe në vijim janë të tjera pamje, këtë herë në Thuman, jemi jashtë pikërisht në këtë zonë, ku siç kemi raportuar është një nga më të goditurat nga tërmeti, janë pamje të xhiruara me dron, të cilat nga sipër tashmë na japin mundësinë të krijojmë një perceptim të asaj çfarë ka ndodhur menjëherë pas lëkundjeve dhe çfarë tërmeti ka lënë menjëherë më pas. Shkatrim të disa godinave, të disa pallateve aty, të cilat janë filmuar pikërisht pas tërmetit në orët e para të ditës nga kamerat tona përmes dronit. Janë përmasat lokale, le të themi, në vijim edhe tek, do të shohim tek gjithashtu me dron edhe në kalan e Durrësit, atje ku gjithashtu janë ndier lëkundjet të forta, ashtu siç thamë, në të gjithë zonën Durrës e Tiranë, vende që kanë qenë pra siç e thamë pranë epiqendrës. Shohim edhe murin e Kalas të rrëzuar, për fat keq. Janë pra pamjet që janë marrë për të na dhënë mundësinë që më pas të shohim përmasat e pasojave të tërmetit. Në fakt përmasat fizike, ashtu siç i shohim së bashku nga këto pamje, të xhiruara me dron, këtë herë në kalan e Durrësit, aty ku janë vëretur edhe shëmbje të murit saj rrethues në disa pjesë të saj. Janë mure historike që për fat keq dorëzohen, le të themi, përballë një fatkeqësie natyrore të tillë në pak sekonda. E ndërkaq, llogaritë që Top Channel ka hapur në Union Bank, në euro dhe lek shqiptare, në ndihmë të fëmijëve të prekur nga tërmeti i sotëm, do të duken në ekran, ju shikoni dhe numrat ku mund të kontribuoni në shenjë solidariteti me banorët e dëmtuar. Top Channel gjithmonë në raste fatkeqësisht të tilla ka shprehur solidaritetin e tij në këtë formë, pikërisht për të qenë bashkë në kapërcimin e fatkeqësive të cilat prekin vendin ton, prekin bashkëdhetarët tanë. Këto pra janë dhe numrat e llogarive, të cilat i bëjmë të ditura me këto pamje që ju shikoni në këto momente në ekran. Jemi gjithmonë në këtë transmetim të drejt për drejt e të jashtëzakonshëm, le të themi, që nisi që në orët e para të paraditës së sotme, për të vijuar deri në këto momente që jemi bashk, dhe për të lidhur pikërisht në këto momente me Muhamet Veliun, gazetarin ton, i cili është në Thuman dhe të mësojmë menjëherë të reja që vinë nga aty. Përshëndetje Muhamet. Genda, përshëndetje. Pamjet i cilë operatori Ervin Buzi flasin vetë, e gjithë vëmendja është përqendruar në nxjerrjen nga rënojat e dy personave. Ata janë Pëllum Gregu dhe Çelike Gregu, bashkëshortët Gregu, janë prindërit e Samir Gregu, 25 vjeç, i cili u shpëtua gjatë ditës së sotme. Ka qenë një efektiv i forcave të ushtrisë Kosovës, i cili nëpërmjet një kamere optike ka mundur të identifikojë vendodhjen e çiftit Gregu dhe forcat gjenjere së bashku me ato të policisë shtetit janë duke u munduar të nxjerrin. Është e paqartë për momentin nëse ata janë gjallë apo kanë ndërruar jetën. Janë këto planet e drejt për drejta që vinë, janë ushtarakët e forcave gjenjere të cilët po ndërmarrin në këtë
operacion shpëtimi. Ndërkohë në pallatin tjetër situata është e pandryshuar, kanë hyrë në punë specialistët grek për të nxjerrë 2 persona të identifikuar dhe të cilët janë gjallë. Po punohet në mënyrë intensive për të nxjerrë këtë çift në këtë pallat. Genta? Le të shpresojmë, Muhamet, le të shpresojmë fort që ndoshta çifti ka mundur të mbijetoj rënojave të tërmetit, ashtu siç po shohim dhe aksionin që zhvillohet në këto momente live për të mbritur tek ata siç ti raportove. Shumë çka është folur për tërmetin e sotëm, por sigurisht ka qenë Rapo Ormeni, sismiologu që ishte në lidhje të drejtë për drejtë gjatë këtij transmetimi të jashtëzakonshëm në Top Channel, e ndjekim bashkë se çfarë ka thënë ai për tërmetin e sotëm. Ndodhem në Institutin e Sismiologjisë, aty ku po monitorohet situata dhe po shënohen minutë pas minute dhe po regjistrohen të gjitha pas goditjet e tërmeteve të cilat po ndodhin në vendin tonë. Unë ndodhem këtu me profesor Rapo Ormenin, i cili do na jap më shumë detaje se çfarë po ndodh me lëkundjet në vendin tonë dhe sa të rrezikshme kanë qenë ato. Lëkundjet kanë qenë të rrezikshme sepse tërmeti goditja kryesore ka qenë me magnitudë 6.3. Magnituda mbi 6 janë tërmetet fuqishme që bien në vendin tonë. Tërmetet pra mbi 6, magnituda 6 deri në 7 quhen tërmetet fortë. Edhe ky është një tërmet i fortë, por falë kësaj që thellësia e tij është e madhe, rreth 38 kilometra, edhe dëmtimet janë më të vogla, sepse duke qenë sa më i thellë, aq më i vogël është efekti i tyre në sipërfaqe. Por në zonën epicentrale, dëmtimet do të jenë të konsiderueshme për arsye të energjisë së madhe që ka ky tërmet, për atë magnitudës së madhe të këtij tërmeti. Këto lloj tërmetesh ndihen në një zonë të gjerë, sepse duke qenë me thellësi të madhe dhe me magnitudë të madhe, ato ndihen në një zonë të gjerë. Dhe ky tërmet është ndihen në gjithë territorin e vendit tonë, por është ndihen edhe jashtë kufive deri në Bullgari, Bosnjë, Itali e të tjera. Tërmetet të kësaj madhësie ndihen në një zonë shumë të madhe, për arsye dhe të asaj që thamë më parë të thellësisë së tij. Tërmeti është shoqëruar nga një seri pasgoditjesh, deri tani janë mbi 150 të tilla, sepse çdo tërmet, sidomos tërmetet e fortë, shoqërohen me pasgoditje të cilat vazhdojnë për një periudhë të caktuar derisa të vendoset gjendja e ekuilibrit në atë zonë dhe të shuhen fare. Por ajo që është më e rëndësishme, ky tërmet u karakterizua nga një pasgoditje e cila kishte një magnitudë konsiderueshme 5.5 të shkallës Richter, dhe duke u nisur nga kjo në bazë të ligjeve që kanë tërmetet, mendojmë që tërmetet e tjera ose pasgoditjet e tjera do të ketë në ato që do të jenë të ndjeshme, do të jenë me magnituda konsiderueshme, por nuk do të jenë me magnituda të këtij niveli. Nga tërmetet e fuqishme që ndodhen në orët e para të mëngjesit ka pasur dhe banesa të dëmtuara. Sa të rrezikuara janë tashmë këto banesa nga pasgoditjet që do të vijojnë? Kuptohet që banesat e dëmtuara gjithmonë janë të rrezikuara nga pasgoditjet dhe apeli jonë është që njerëzit në zonën epicentrale dhe në ato zona ku ka pasur dëmtime të mos futen brenda në godina pa marrë mendimin ose pa i konfirmuar nga specialistë ndërtues në ato zona, për arsye sepse nëse dëmtueshmëria është e madhe, atëherë edhe për pasgoditje më të vogla ato mund të kenë rrezik. Pra është e nevojshme konfirmimi nga specialisti, kurse në zonën epicentrale është e mirë akoma në këto kushte të ditës ose kështu që njerëzit qëndrojnë akoma në gjendje sigurie, në gjendje jashtë godinave. Nëse bëjmë një rikthim në të kaluarën, me cilin nga tërmetet më të fuqishme të vendit tonë krahasohet tërmetet e ditës së sotme? Ky tërmet konsiderohet tërmet i fortë. Tërmetet fortë të tillë kanë rënë në vitet 60, 59-60 në Lushnjë, në Fier, në Korçë, janë tërmetet magnitudës 6.1, 6.2 deri në 6.3. Por tërmeti më të fortë në vendin tonë është tërmeti i vitit 1967 me magnitudë të 6.8 Richter dhe ai i vitit 1979 me magnitudë 6.9 Richter. Këto janë dy tërmetet më të mëdhenj të vendit tonë në shekullin e kaluar. Cilat janë zonat më të rrezikuara në Shqipëri, duke parë edhe epiqendrën e tërmeteve?
Jo se është ky tërmet që ranë në zonën joniko-adriatike, por kjo zonë është zona më e rrezikuar e vendit tonë, sepse kjo ndodhet në frontin ose në ballin e përplasjes mikroplakës adria me orogjenin, pra dhe si pasojë përplasjes së tyre lindin sforcime, të cilat shlirojnë në formë gjenerojnë tërmete. Pikërisht në këtë front, në këtë vit bregdetare joniko-adriatike, ka ndodhur historikisht tërmete të fortë, siç është edhe rasti i këtij tërmeti. Dhe ky është brezi tërmetor më i fortë në vendin tonë. Dhe me këtë prononcim të sismiologut Ormeni, e ndërpresim këtë transmetim maraton, do të ketë një shkëputje publicitare për të rikthyer me transmetimin e edicionit qendror të lajmeve dhe vijimit të transmetimit maraton orën 19:30 në studion qendrore të lajmeve në Top Channel.